Ej, që erdha këtu në dyta ditë në Gjermani këtu që ju mordë. Para natë erdha në morë në, në aeroport, netën që netën, rom me flet. Dhe si u bo 10 sahati, veç kur thanë, duhet me shkym dritat me rom me flet, rom krejt. Një ka një, ba, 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 natën e mirë, natën e mirë, natën e mirë. A ke lënë sahatin, e ke bu kështu, e ke bu kështu, e ke bu kështu, e ke, e ke bu bukën, e morën i lëjtën bukën, bume, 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 i mushën, si farë riskat bukës, vopë, vopë, të, të farë si që për thëshin, si keze, si s'di qysh ish e lytë me qasë ish në koja nuna ata me pa konë Kosovë këty bese kish hongër kush. Edhe ishte në nëpër çonta, vëp, nëpër friz, në frigorifer, kur kësa ba si jenë çue, veç kur ka ngo krejt nëpër WC-ja, ba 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 ba, loj syt, loj dhëmt, loj shminkato, qite ato, bëne ato, a, a, a ko kere benzin, a ko aj benzin, a ko këto benzin, cili kerr, a ko këto, a ko mo, ku jenë qeza, ku këto, Këpuca, cili jokën, ku kam jokën, ku kam tesha, çoropat, ku kam, ku kam këto, ku, ku, një 15 minuta, vërët, veç kur dolën krejt, vëp, për shpis, u çpras shpia në gjashtë mëngjes. E, që tash është co, është ora 4 ora erdhen. Vap, tonë të raskapitën, tesht, se cilë veç kërë, a jemi, a e luth, që po bën, kër, që e në ro, krejt në ro me flet, tonë, krastë një kur thotë është shpia, krejt në përdhume në ro, unë që të një kaftar që të pas kanë dhez, edhe në televizor që të bekqyri, më tha mos bë zhurëm, po thash t'ju kallzoj vallë çfarë po ndodh këtu. Ku për neve, jo më po t'ja qinë unë ku më shku në shtëpi me një ren. Veç edhe pak, se ty po shkojnë në Kosovë, knoshna atje në sabah si të çuna kofën për s'gatshme. Dal shëtit na. I ikë se po t'ja qinë unë se ka, ka katastrofë.